Mirë se u gjenë të dashur mish të emisionit Familja Ime. Jemi pothuaj se në vikendet e fundit të djetorit të vitit 2018 dhe pa dyshim jemi duke menduar për festat e fund vitit. E sot, pikrish këto emision do të dedikojmë një punë shumë humane dhe kreative njëkosisht që ju përmes blerjes së disa kartolinave që gjende në SOS Fshat, në Shoqaten Sindrom Kosova apo në Shoqaten Autizmi, përveç e gëzonit të dashurit tuaj, ju gjithashtu kontriboni në buxhetin vjetor të këtyre shoqatave. Për të folur për këto kartolina, Lina, çmimet e tyre, punimet e tyre, shumë detaje tjera të ftuar në studio kam. Albana Zogu Morina, përgjithëse për mbledhjen e fondeve në SOS Fshat, Iliriana Geci, koordinatore e projektit në shoqatën Down Syndrom Kosova dhe Rezarta Musliu nga shoqata Autizmi. Padyshim nuk mungojnë edhe kolegët e mia, Majlinda Llapashtica dhe Agnesa Demaj. Por fillimisht është koha të ndjekim rubriken tonë të këshillave që vjen nga Vala Pupovci. E para se të shkojmë te Vala, falenderoj miken tonë Besarta Deshishku për veshjen time. Përshëndetje, unë jam Vala Pupovci, jam dietologe dhe sot do të flasim për glutenin. Gluteni është një protein e cila gjendet në grur, elb edhe thekër. Me qenë se gjendet në tre dritrat më të përdorur, gjenë përdorim në gjitha ushqimet e përditshme, si në miell, në bukë, në pasta, edhe në supa, sosra të ndryshëm. Me gjitha të, gluteni në mënyrë natyrale nuk gjendet në fruta, në perime, në mishra, në vezë, në produkte qumshtit, edhe në disa prej dritrave. Të personat me smundjen e celiakis, konsumimi i glutenit shkakton problem për shkak se shkakton reakcion imunologjik, e cila bën dëm në mukozën e zorëve dhe e pengën absorbimin e nutrientëve. Të këta persona duhet kemi parasysh se ushqimet me gluten nuk duhet konsumohen asnjëherë, për shkak se shkaktojnë problem të madhë. Me gjitha të, problem me gluten mund të kenë edhe personat me intolerancë ndaj glutenit ose ndjeshmërinë ndaj glutenit, të cilë persona, kur konsumojnë gluten, kanë simptoma si fryerjet barkut, diare, konstipacion, ose në përgjithësi një ndjenjë o të mirë. E me gjitha të, për celiaki ekziston një test shumë i lehtë për të identifikuar këtë smundje, por të intoleranca ndaj glutenit nuk ka ndonjë test për të identifikuar. Prandaj, personat që preferojnë të mos konsumojnë glutenin duhet ta kenë parasysh që të jenë sigurt se po bëjnë më mirë se sa dëm në trupin e tyre për shkak se nuk po e konsumojnë. Kjo për shkak se gluteni gjendet në dritra, e të dritrat kemi burim edhe vitaminën B, vitaminat B në fakt në përgjithësi, hekurin, zinkun, fibrat e tjerë. Personat që nuk konsumojnë gluten, duhet të kenë parasysh dritrat të cilat i përmbajnë këto vitamina dhe këto minerale, edhe të cilat nuk përmbajnë gluten, faktikisht. Dritrat të cilat nuk përmbajnë gluten janë tërshëra, meli, misri, orizi, amaranti, quinoa e tjertë. Këto ishin këshillat e mia për sot rreth glutenit e deri herën tjetër, miru pafshim. Pas rubrikës me këshilla nga Vala Pupovci, jemi kthy prapë në studio për të folur për temën që e paralajmërova dhe me mysafirët që e paralajmërova. Është shumë e rëndësishme që festat e fundvitit i urojmë në mënyrën më të mirë dhe më të dashur për të dashurit tanë, e sidomos kur me atë urim mund të gëzojmë dikënd përmes blerjes së kartolinave apo edhe tjera veçësande që ata përgatisin për festat e fundvitit. Mirëserdhe në studio. Faleminderit shumë për kohën. Albana, po filloj me juve. Kartolinat që po i shohim pranë teje janë kartolinat që SOS Fshati i përdor, njëtën kohë për t'i gëzuar të tjerët dhe familjarët e atyrve, por ato para, ato t'holla shkojnë në buxhetin e SOS Fshatit. Po tashmë për disa vite me radhë është një fushat tradicionale për më shumë se një dekadë realisht.
ku gjatë fund viteve ndrimit të motmoteve, para ndrimit të motmoteve, ne u kemi mundësuar të gjithë atyre që kanë dashur të ndimojnë së fshatrat e fëmijëve, që përmes blerjes së kartolinave të kenë mundësinë që të urojnë miqtë e tyre dhe njëkohësisht të ndimojnë ata që kanë më shumë të nevojë për ta, pra fëmijët, në rastin ton fëmijët pa përkujdesje prindërore dhe fëmijët që në rrezik të braktisjes. Po, e njëjti veprim, por që gjithashtu e ka një të veçantë tjetër, është edhe se janë punim dore, vjen edhe nga shoqata e Down Syndrome Kosovës, që janë jo vetëm kartolinat, por edhe produkte tjera. E vërtet, shoqata Down Syndrome Kosova në kuadër të programit për autonomi dhe avancim profesional që i dedikohet të rinjëve, do thotë kryesisht të rriturve me sindromën Down, ka themeluar disa punëtori. Dhe punëtoria e kartolinave është në fakt punëtoria më e vjetër që ka Down Syndrome Kosova, ndërsa përveç saj janë themeluar edhe punëtori të tjera, sikurse ajo e qirinjëve, e xhemit, e prodhimit të mjaltës, e paketimit të mjaltës, por edhe e kafeterisë X21. Do thotë në gjitha qendrat tona ekzistojnë në disa prej tyre, të gjitha në disa prej tyre pjesërisht, mirë po do thot e gjitha ka për qëllim që të ngris, le të themi, aftësimin profesional të rinjëve me sindromën Down, por në të njëjtën kohë të krijojmë disa produkte që do të mund të ndikonin në qëndrueshmërinë e shërbimeve dhe funksionalitetin e qendrës tonë. Po, autizmi në të njëjtën kohë i ka bashkangjit kësaj iniciative të mirë që është e shumëanshme, do të thonë, përveç gjëzën të tjera, gjithashtu shfrytëzohet shumë mirë edhe nga ana e buxhetit të vetë shoqatës. Në fakt, na kartolinat i kemi bu vetëm për prindë e fëmijëve, zakonisht, u konë tradit. Ashtu, mirë po, duke po parashtysh që tash rrjetet sociale përbojnë të vetën, si vjetë, Ministria e Zhvillimit Ekonomik ka po punën tonë për mes rrjeteve sociale dhe na kanë kontaktu dhe kanë kërku prej nesh që me mjau bu kartolinat që ata mjau shpërndo stofi tynve. Ka qenë punë intenzive se të marë para parasysh që fëmijët me autizëm e kam pak vështirësi me pas durim për me arrit me bu një kartelin dhe në fund. Mirë po, ja kemi dorë dhe ju jemi shumë falenderu se në fakt përveç që për risim bugjetin si shoqat, po i përgëzojmë edhe të tjerët në form të durimit kartelinave për ta. Rezata ju me profesion jeni edhe psikologe. Sa mundet me ndiku pozitivisht një punë dore e tilë për konkretisht për fëmijët me autizëm e që jemi aty? Te disa ndikon për mirë, te disa e marrin si diçka shumë argëtuse, ndërsa te disa të tjerë është mundim se ata e shohin vetëm si detyrë, jo si aktivitet argëtus. Po them që ka pas fëmijë që ka pas shumë vështirësi deri në përfundimin e komplet të kartolinës, po ka pas të tjerë që me qaq entuziazëm e kanë marrë, sa që me diskan prit me fillu edhe me tjetër në kartolinë. Albana, ne pishojmë disa verzionet të kartolinave, do më nuk janë në punim dore, janë disa imazhe të zgjidhura me shumë elegancë, sepse janë shumë të bukura dhe që i përshtaten në festave, por që është shumë rëndësish me mesajji në to që shkruhet. Por realisht, këto kartolina, ne zakonisht e kemi një dizajner i cili dizajnon faljas kartolinat për ne, këtë vit për dalim prej viteve tjera, kemi pas edhe një garë në shkollën Selman Riza dhe Mihail Grameno në Fush Kosovë, ku fëmit mbrenda orës e artit, qëllimi ka qenë që tjetë edhe një edukim i fëmive, po një kësisht të bëhet me një qëllim pak më të lartë se vetëm e pjesa edukimit. Fëmite të dy shkollave ne për ndryshe bashkëpunojmë si organizatë me ato shkolla, me qenë se përfitus të organizatës son vjojnë mësimet e tyre në ato dy shkolla, dhe arsimtarët e artit kanë marë përsi për që të kërkojnë nga fëmijët që brenda një ore të artit figurativ të punojnë edhe një kartolin për SOS fshatin, e cila kartolin ka qenë një iniciativ realisht bashkë me ambasadën britanizë, gjithësisht ambasadorin, dhe ideja ka qenë që ajo kartolin ambasada do të dërgon të miqve dhe dashamirve të tyre. Në rastin konkret ka pas punime shumë bukra, kanë qenë me qindra punime të fëmijëve dhe ka qenë shumë e vështirë që të zgjedhet vetëm një kartolinë, ndaj edhe kemi vendosur që të përzgjedhim dy kartolina, është ajo me drerin, pra kjo kartolina këtu është, që është punuar nga Gjin Zeka i shkollës Selman Riza, fitus të kemi pas nga njëjta shkollë, si duket ata e kanë marrë pak më seriozisht gjithë këtë punë, edhe po mundohem prej për mrapa të gjej, është dhe kjo kartolina këtu, pra. Kjo është
formuar nga Olona Abdullau. Pra këto dy kartolina janë punim i fëmijëve që më pas dizajneri i SOS Fshatit, që është dizajneri jam fakt Dianikçi, ajo ka marrë dhe i ka vendosë në formatet që janë të printushme. Natyrisht që ne viteve më parë kemi pas aktivitete me fëmijë ku kanë punuar kartolina punëtore me dorë, mirë po kjo bëhet vetëm rastet kur kemi aktivitete, me qenë se politika tona të mbrojtjes së fëmijëve nuk e lejojnë që fëmijët punojnë për SOS Fshatin, ne jemi aty që të kujdesemi për ta dhe jo t'i detyrojmë punojmë. Pikrisht. Sa janë entuziazm këtë procesin e festave të fundvitit, sidomos te kjo pjesa e kartolinave, ju pëlqen të gjithë fëmijëve dhe të rriturve që janë aty në shoqatën e sindrom Down? Realisht programi i kartolinave në kuadër të shoqatës Down Syndrome Kosova është një program i vazhdueshëm që ju dedikohet ashtu siç thash të rriturve. Përderisa fëmijët janë të përfshirë në programin për edukim dhe intervenim të hershëm, të rriturit janë të përfshirë më shumë në këtë pjesën e punëtorive. Përgjatë gjithë kohës do thotë varësisht programit dhe punëtorëve sociale që i mbështesin të rriturit në gjitha qendrat, ata edhe angazhohen në punëtori të ndryshme. Entuziazmi i punës është realisht i madh dhe natyrisht që kjo pjesa e fundvitit, duke e ditur edhe ata vetë që është le të themi një interes më i rritur për kartolina dhe për punën që ata e bëjnë, reflektojnë edhe tek puna e tyre. Po, pikërisht këtë edhe Malinda na sjell në mënyrë që edhe shikuesit tanë të shohin më shumë këtë punë. Patjetër, ne kemi qenë në shoqatën Down Syndrom Kosova, ku kemi përcjell të rinjët e kësaj shoqate duke bërë kartolina dhe të gjitha këto i kanë bërë me një mënyrë shumë të përkushtuar edhe me shumë dashuri për festat e fundvitit, në mënyrë që kartolinat e tyre të gëzojnë fëmijët apo dikon tjetër të rritur, kështu që e shohim storjen. Kartolina, mjalt, gjeme që rinë të gjitha të punuara me shumë dashuri e elegancë nga të rinjët e shoqatës Down Syndrom Kosova. Përveç aktiviteteve psikosociale, Down Syndrom Kosova si shoqatë ka dhe linjën e saj të produkteve, ku në atë gamë bëjmë pjesë kartolinat, e cila është si nisma e parë e prodhimit të shoqatës, e themeluar e iniciuar në vitin 2009, ku si pjesë në vete përmban përveç aktimit edhe zhvillimin kreativ dhe edukativ të personave me sindromën Down, të udhëhequr në një përkujdesje nga personeli i shoqatës. Mandej në gamën tonë bëm pjesë dhe gjemi, i cili është produkt 100% natural dhe 100% prodhim vendor. Si lanë të parë furnizohemi nga prodhues vendor, mandej tërë procesi i përgatitjes dhe ambalazhimit kryhet në objektet e shoqatës sonë. E konsumuar është dhe produkti mjaltës, që gjithashtu është produkt 100% natural dhe shquhet për cilësinë e saj, kurse vetmja nga produktet si aktivitet që bëhet jashtë qendrës së Down Syndrom Kosova në Prishtinë janë qirenjt, të cilët përgatiten dhe prodhohen në Prizren. Si projekt i iniciuar nga International Bound apo ndryshe IB. E këtë vit shoqata Down Syndrom Kosova ka filluar edhe me përgatitjen e dhuratave me produktet e tyre për festat e fundvitit. Tash këtë vit kemi futur si shërbim pakët dhuratë në të cilat shihen produktet e ekspozuara. Janë tri lloje pakosh që ofrohen në tri lloje çmimesh. Është pako e vogël, e mesme dhe pako e madhe. Variacioni i tyre dallohen vetëm te qirinë, kurse pjesa tjetër është e njëjtë, që i bie atje 9 pjesë mjalt, një kavanoz gjem dhe një kartolinë. Varësisht nga përgjësia ose nga motivet e festës, ashtu duken edhe dizajnet e kartolinës.
me shumë dashuri për kushtim e kreativitet. Të rinjit e kësaj shoqate po përgatitin kartolinat dhe produktet e tjera në mënyrë që me parë të fituara të keni qëndrueshmëri më të lartë të aktiviteteve që bëhen brenda kësaj shoqate. Të gjitha prej kartolinave të ka një dizajn unik edhe punim në vete të veçan prej njëra tjetrës. Me të yrat e saj dhe përfitimet që bëhen nga blerja e kartolinave u garantohet një qëndrueshmëri më e lartë e trajnimeve dhe aktiviteteve tjera psikosociale që ndërmarrën dhe zhvillojnë shoqata jonë. Jemi me emisionin Familia Ime, jemi duke folur për një punë shumë humane, shumë kreative, që të gjithë me një iniciativë, një ide, mund të ndihmojmë, njëkohësisht të kontribuojmë edhe në ngritjen e buxhetit vjetor të këtyre shoqatave, por gjithashtu të kemi diçka kreative për më të dashurit tanë, të urojmë festat e fundvitit në mënyrën më të mirë të mundshme. Rezarta, po du me undalë pa tjetër të këçmimet e kritë këtyne punimeve, në mënyrë që dhe qytetarët ta dinë dhe të orientohen se ka kohë edhe pak deri në festat e fundvitit. Sa kushtojnë kartulinat në shoqatën autizmi? Në fakt, na kemi vendosur një çmim për të gjitha, jo pse në shtaj meritojnë qa çmim të gjitha, se ka pak ma shumë punë të disa ma pak, mirë po masi veç ka qenë iniciativë e ministrisë, atëherë kemi mendu që me bu të këklavit në ma shumë kretë projektin fund. Kartolina teknik kushtojnë se cila nga 3 euro. Mirë po nëse veç ka të interesum, atëherë bojmë si pas kohës që ta marrë, se përshamu që kjo kartelin dënë ma shumë precizitet dhe merë kohë pak ma të modhe më përgatit, ndërsa kjo tjetra nuk është që merë shumë kohë, adhe mundet me thjeshtë dhe mundet për shumë pak minuta me përvëndu. Po, Albana, qëfar shmimi kanë kartelinat? Kartelinat tona e kanë gjitha një shmim pa marrë për asyrë se nga kush janë punuar, një kartelin është 0.8 cent dhe natyrisht që ne për kompanit edhe ata cilët janë të interesuar apo dhe vetë institucionet vendore cilët janë të interesuar të marrin më shumë 1000 për mbi kartelina, atëre kjo pjesa e mbrendshme e kartelinës mund të personalizohet nga si pas kërkesës qoftë institucionit apo dhe kompanis, po kjo është një qmim që realisht është për vitet së tëra dhe ne i kemi qëndru stoik qmimit 0.8 cent, pa marë parasysh rritjes e qmimeve që ka ndodhë në këtë vend, ne i vazhdojmë të kemë këtë qmim, qëllimi është që me vetëm pak të ketë mundësi se cilit të ndimoj sos fratrat e fmive gjithësisht smit pa për kujdesi prindrore. Po, Iliriana, nëse mundi me qmimet përveç kartolinave dhe të produkteve tjetë? Përsa e përket kartolinave, qmimi i që Down Syndrome Kosova ka për këtë pjesë është 2 euro, ndërsa për produktet e tjera do thotë varion, me qenë se edhe që rinët kanë forma, masit të ndryshme, ngjyra, dizajne, shpeshere dhe dekore, edhe kjo pjesë të varion, me gjithë se lethemi fillojnë nga qmimi 1 euro deri në 3 e gjysëm. Përsa e përket gjemi, që është një gjem natural i mjedrës, i prodhuar do thotë dhe i mbështetur nga të rinjët me sindromën da me bështetin e bundoreve sociale, shmimi është 2 euro, ndërsa për mjaltën që paketohet në shoqatën ton, ka paketimet të ndryshme, ndërsa paketimi më i madhë kushton dikun rreth 10 euro, ndërsa këto të voglat janë rreth 25 cent. Po, është shumë rëndësishme që edhe ata shikuhet që përnashojnë të din që kretë kjo është një punë ndore, sidomos e kartulinave që pojshohim këto, edhe shumë letë mund të realizohen nëse e provojmë shpi duke kontribuar në këtë mirë pse jo me ju sile dhe dhurat që ju pastaj të shetë një.
Në histori kemi përgjithë dhe me tregu një punën se si mund të bëhet një kartolin. Është në shtarë shumë tjeshtë, mirë po edhe merë kohë, dhe është një prej aktivitetëve më të mira që mund të bëhet nga se cili fëmi. Shtu që ne gjithë atyre cilë tjënë të interesum, pse jo edhe të dërgojnë kartolina tek fëmijët me autizm, syndrome down, apo edhe në sos, apo të shkëmbej, ju kemi sjellë një ide se si mund të bëni kartolina. Ta gëzosh tika nuk merë shumë kohë, me diçka të thjesht ju mund të dhuroni dashuri. Festat e fundvitit marrin ngjyrën më të bukur prej kartolinave, por edhe më të veçanta janë ato që ju i krijoni vetë. Ne ju japim një ide se si mund të realizoni një kartolinë festive në mënyrë shumë të thjeshtë. Merrni një letër, çfarë do t'i mencioni. Bëjani një vi me laps. Merrni një formë, rrethore dhe prejni atë. Më pas, në një letër më të vogël, vizatojni një flutur dhe gjithashtu prejni formën. Me atë, vizatojni fluturën në kartolinë dhe përmes një skalperi prejni në formë anësore, por jo edhe në mes. Vazhdoni punën duke marrë një karton të një ngjyre tjetër, por madhësisë njëjtë dhe bashkoni ato. Kështu, ju keni realizuar kartolinën tuaj të fundvitit. Jemi këtu në pjesën e fundit të emisionit Familja Ime, siç po e shihni, kemi zbukuruar studion me disa kartolina shumë të bukura, të cilat shumë lehtë mund të jenë në duart tuaja në mënyrë që ju t'i gëzoni të dashurit tuaj, duke ja uruar festat përmes këtyre kartolinave. Ilirana, është shumë e rëndësishme të dihet edhe për shkakun ne si kompani, Tazem Klan Kosova vendosim që stafit tonë t'ja urojnë vitin e ri me këto kartolina dhe na duhen 200 ose më shumë. Sa ju duhet kohë, sa keni kapacitet për numër kaq të madh të kartolinave? Realisht kjo është ndoshta edhe ndër praktikat më të shpeshta që ndodhë në kuadër të shqitjes të produkteve tona. Kompanitë ndryshme, le themi bankat, institucionet shtetërore, por dhe ato private, porosisë si një shumë të caktuar, le themi zakonisht të kartolinon, sidomos për fund vit dhe për të njëjtën qëllim për të uruar stafin e tyre. Dhe me qenë se, si që përmenda, kartolinat është diçka që ne i prodhojmë do të thotë gjatë gjithë vitit, edhe ka, le themi sasit mjaftushme që vetë është e përfunduar. Në të pjesë, realisht nuk ka shumë probleme, sepse është një staf, le themi, që punon në pjesën e kartolinave, duke përfshirë të rriturit, vullnetarë, praktikantë të ndryshëm, punëtorë social, që tashmë kanë krijuar një sasi të mjaftueshme. Është jashtëzakonisht inkurajuese për ne dhe mbështetja që e marrim në këtë formë prej kompanive, bizneseve, institucioneve shtetërore që sidomos në këtë pjesën e fundvitit kanë bërë porosi le të themi të konsiderueshme që e mbështesin realisht organizatën tonë, jo vetëm në kuptimin e fondeve, por për ne është gjithashtu shumë e rëndësishme fakti që kemi mbritë të vendosim le të themi në një farmasi institucione dhe ata të na mbështesin në këtë mënyrë. Po. A ka kërkesa të llojit, për shembull, e dua këtë të kuqen në 300 copa? Të njëjtën. Realisht po, ne pak para festave të fundvitit, le të themi rreth një muaj e gjysmë më parë kemi publikuar edhe një katalog. Në kuadër të atij katalogi kemi vendosur disa prej modeleve, le të themi, që kanë qenë më shumë të përshtatshme për festat e fundvitit dhe në bazë të katalogut edhe janë porositur, le të themi, prej një dizajni një shumë të caktuar. Por përveç këtyre ka pas edhe prodhime të tjera, le të themi, jashtë katalogut që kanë qenë ndoshta pak më të veçanta ose më unike, edhe ata që vijnë në kuadër, do thotë në qendrën tonë kanë edhe mundësi të zgjedhin prej shumë dizajneve.
Po. Pishojmë disa prej dizajneve që the dhe vetë që dy prej tyre janë edhe dizajne të punuara nga fëmijët me shumë dashuri, por kompanitë janë gjithmonë të prirura të vendosin një dizajn për shembull ose një porositje të njëjtë apo kanë kombinime? Jo, varet realisht nga vetë kompania. Kemi kompani të cilat duan një dizajn të shkojë gjithë partnerëve, miqve, punëtorëve, kemi kompani që duan të kombinojnë dizajne të ndryshme dhe natyrisht që është e mundshme për ne dhe nuk paraqet. Ne normalisht para fillimit të fushatës veç kemi të shtypura të gjitha kartulinat, tashmë përvoja disa vjeçare bën një është një përparësi sepse e di parafërsisht se cili dizajn sa do të shitet dhe cili do të jetë më i kërkuar, kështu që ajo është një përvojë që ne e kemi bë vit pas viti dhe tashmë e dim ta them që kartulina me ngjyrë të kuqe gjithmonë janë ato që funksionojnë më shumë ti për shtatën festave të fund vitit, ndaj çështja e sasisë është gjithmonë pjesa më e thjeshtë realisht ajo e kemi në dispozicion tonin. Ajo çfarë ne bëjmë është që shumicës atyre që dëshirojnë të blejnë kartolina, ne u dërgojmë në vendin ku ata janë, pra nuk vinë ata te ne, e kanë edhe atë mundësi, mirë po shumica kërkojnë që ne t'u dërgojmë, edhe kjo pjesë merë pak më shumë kohë derisa të organizohet transporti dhe të arrihen gjithë, me qenë se po flasim për një numër pak më të madh të kompanive dhe institucioneve cilat duan të blejnë kartolinat edhe të përkrajnë njëkohësisht sos fshatrat e fëmijëve përveç përmes blerjes së kartolinave të fund vitit. Te kjo pjesë e di vetëm vërtetu që jeni shumë të sakt sepse e kompozit një sasi të kartolinave dhe kanë ardhur pikrisht në kohën kur kanë thonë vendin ku kanë dhënë dhe kem kalon përshtypje shumë të mira. Po kemi ndonjëherë edhe të lashe sepse ne jemi organizatë mbi gjitha, nuk jemi biznese dhe normalisht që kemi të lashe, kemi krejt në dispozicion një vetur të organizatës edhe ndonjëherë ajo ne duhet të përfundojmë edhe punë të përditshme që i kemi edhe normalisht që ato kur është në pyetje mirëqenia e fëmijës edhe kartulina ne japim përparësi mirëqenies fëmijëve se ne jemi organizatë për fëmijët dhe ata kanë prioritet, kështu që ndonjëherë ndodhin këto të lashe po që janë të menaxhueshme. Edhe e vërteta është që edhe kompanitë kanë mirë kuptim në shumë të në rasteve. Ata tashme janë bashkëpunëtorë, shtu që e din krejt këtë procese. Pa tjetër, ne i kemi partner rafat gjatë, sidomos të fushatës kartulinave, unë tash e din paka shumë se cili do të blejnë, cili do të jenë dizajnët që ata do të përzgjedhin, kështu që i kemi partner me cilët ne kemi punu për vite me radhë dhe cilët na kanë mbështetur për vite me radhë, e shpresojmë që do të vazhdojnë të mbështesin qoftë organizatën tonë, apo dhe të tjerat organizatat cilat e kanë të nevojshme, edhe në vitet më pas. Po, rezorta, apo prositin më shumë dizajnet njëjta? Jo, apo ende janë ndryshme. Sasia është e madhe, mirë po gjithmonë e cekin 75 prej kësojna, 50 prej kësojna. Edhe normalisht të nanë duhet pak ma e gjatë, dhe më thunë, fillimi kartolina fillon ma heret për shkak se kretë varet prej disponimit të fëmijës. Në ditë një fëmijë mundet me qenë shumë disponim të mirë dhe që mundet me kry brenda një orarit caktum dhe në 5-6 kartolina. Në ditë tjetër mundet me kun disponim shumë të keqë që nuk dënë asë me po një kartolin t'il. Kështu që na fillojmë pak ma heret edhe gradualisht arrisim dhe i tajo pika kur realisht institucionet ose kompanit e ndryshme na jopin a fatë kohor ditën e dërzimit. Po, Lirana, a kemi krijuar ne këtë kulturë, këtë traditë të funksionimit të kësaj mënyre? A ka frekuentim të madh kërkesave për këto kartolina? Le themi përkundër trendit që tashmë është le themi më shumë virtual edhe online, mendoj që pjesa e kartolina ka filluar ndoshta me u riaktualizuar sidomos viteve të fundit. Ka filluar me u vlerësuar sidomos kjo mënyra klasike e urimit, po sidomos kur bashkohet me këtë komponentën humanitar, le themi qoftë organizatës tonë, po dhe organizatave të tjera që kanë për qëllim mbrojtjen e të drejtave le themi të njerëzit në përgjithësi, do thotë është një lloj vedije më e ngritur e cila po kontribon njërë zakonisht mirë edhe për njësi organizata, por po e rikëthen edhe këtë formën, le themi, klasike, tradicionalit të urimit. Po, duke marë parasysh që keni përvojë më shumë vjeqare në këtë praktik të kartolinave, a ndikon mjaftushëm në bugjetin,
kjo kartulinë mënyrë qytetare ta din që me të vërtet mund të ndihmojnë edhe me 80 cent. Absolutisht, edhe pse kartulina është vetëm 0.80 cent, për ne si organizatë vazhdon të jetë një ndër fushatat më të suksesshme dhe një është fushata e cila realisht na siguron që viti të mbyllet 0-0. Po. Edhe ne po shpresojmë ende që të gjithë ata që e shohin këtë emision do të vinë edhe të marrin kartulina ende deri me datën 31 janar në ora 16 atëherë kur administrata nuk është më në ambientet e sosfshatit të fëmijëve, atëherë po mund edhe prindit t'ia japësh kartulinën edhe në ramje, nuk është që ka ndonjë problem, sa atëherë edhe mblidhet familja pse të mos shkëmbehen kartulinat, edhe ne po presim ende që të kemi blerje të kartulinave deri me 31 dhjetor, se jo janar, më duket që tash janar më herët, dhjetor. Okej, tash në pjesën e fundit po duam ja dhën hapësirën se cilës mi orientu shtetarët ku mund të drejtohen, po fillojmë rrezarta me juve, ku mund të drejtohen që të bin kontakt me juve ose ku janë lokalet e shoqatës ose i keni mundësi të kontaktimit të online, një që të porositin këto kartelinë? Po, i kemi krejt mundësi të ofrojmë ajtë që dënë me kontribu, mundet shumë bilet me në gjithë. Ne me lokacion jemi në objekte në qandrës mjekësis familjare nëmër 8 në Arbëri, ish Dragodoni, rruga Selim Berisha nëmër 56, po jemi edhe online në faqin e Facebookët, dhe më thonë faqa zyrtare shoqata autizmi Prishtin, se që dim edhe besë edhe shikusit ne i kemi edhe në ndekët e tjera, për që ato dhe më thonë shoqata autizmi Prishtin, po kemi edhe vefaqën zyrtare www.autizmiviskës.net. Po, në të gjitha këto opcione mund t'ju gjenë, t'i porositin kartulinat po, dhe... vetëm se tashti nështë ta nuk e kemi atë kapacitetin për me shumit. Përgadit me shumit, po një numër të konsiderush kartulina po e bojmë pa problem. Qofta një grupë shoshnis që mund të porositin. Albana? Kartulina tona gjithmonë historikisht, tradicionalisht gjinden në sos fshatin e fëmijëve në Velani, atje mund të shkojnë direkt edhe t'i blejnë kartulina tona, për ndryshe mund t'i porosisin përmes e-mailit në info@soskosova.org, përmes numrave të telefonit në 0388516977 dhe krejt në fund përmes faqes Facebookut sos fshatrat e fëmijëve Kosovë. Gjithmonë aty ne presim që gjatë 2-3 ditëve të ardhshme të kemë mundësinë që të dalim edhe në një apo dy mallët aktuale që ne i kemi në Prishtinë, që të kemë mundësi të gjithë realisht. Vinë ca më lehtë deri tek kartulina që ne kemi. Po, kjo po më pëlqen shumë se nga njëherë, nga mos koha, nga dinamizmi ose shumë sene që neglizhojnë, mbesin parë me marë, ndoshta edhe mendja ju shkon. Ne do të sigurohemi që s'paku gjatë vikendit të kemi dikun në ndonjërin prej malëve, jemi ende sot, jemi në përfundim e sipër të marveshjeve sot, po flasë për ditën sot, po në përshpresoj që deri sa shfaqet e emisioni veshtje në malët, në rëjol malë. Iliriana, ku mund t'ju gjejmë për të porositur? Realisht, me qenë se Down Syndrome Kosova ka 4 qendra, do thotë në Prishtinë, në Prizren, në Mitrovicë dhe në Ferizaj. Në 4 këto qendra mund gjindën gjitha produktet tona. Adresat e këtyre qendrave mund të gjindën, do thotë edhe në vefaqën tonë zyrtare, e cila është www.downsyndromekosova.org. Në këtë vefaqë janë të gjitha adresat, numrat kontaktues, cilat do thotë mund të shërbejnë. Por nga ana tjetër, edhe në faqën tonë të Facebookut, Down Syndrome Kosova, edhe aty është ndoshta pjesa ku më shumë të dhe më shpesht i marrin porosi, edhe në numrat e telefonit që gjithashtu gjenden në vefaqe dhe në Facebook. Mirë po, Down Syndrome Kosova është shumë shpesh prezente edhe në panajire të ndryshme, do thotë pothuajse në gjitha panajiret ku promovohet puna e dorës ose prodhimet vendore, Down Syndrome Kosova merr pjesë me produktet tona dhe aty i promovojmë. Mirë po, her pas here jemi edhe në shesh, do thotë të Prishtinës, me të rinjët me sindromën Down, jo vetëm për pjesat e fund vitit, por edhe gjatë periudhës, e themi, gjatë pjesës e tjetër të vitit, jemi shumë shpesh në shesh ku shesim produkte tona. Pikrisht dhe kjo pjesa e aktiviteteve, një aktivitet shumë i lezetshëm këtë vit, ka qenë edhe bashkëpunimi me Vrapo Babadimër, që e patë një numër të konsideruashëm të babadimrave, e që inkuadruan dhe ndihmuan shumë edhe të rinjët nga shoqata. Për gjatë gjithë, le themi, procesit të shitjes, kanë qenë përfshirë edhe 2 ose rreth 3 të rinjë me sindromën Down që e kanë mbështetur procesin, por mandej ka qenë edhe pjesë e garës, dhe ka qenë tetë atraktive edhe vetë vullneti tyre për qenë pjesë e një kauze humanitare të tillë.
Faleminderit shumë Iliriana, Albana, Rezarta. Unë shpresoj që të gjitha këto kartolina të jenë në duart e shtetarëve tanë, të mos mbesin asnjëherë në qendër tek ju. Edhe të paktën kështu e tregojmë edhe humanizmin tonë, njëkohësisht edhe kujdesin tonë nga ndaj më të dashurve tanë, duke i uruar me diçka shumë unike, sepse këto janë vetëse unike, qoftë nga mesazhi që japin, nga mënyra se si janë krijuar apo edhe nga misioni që kanë. Ju faleminderit për kohën, ne takohemi vikendin e ardhshëm me tema tjera. Mirëmbëjtje.